ndoqëm përpjekjen e radhës të Edi Ramës për të hedhur hisy qytetarëve shqiptarë me propagandën e tij të gënjeshtërt e hipokrite përballë të emruarve të tij në pushtetin vendor. Por tashmë për shumicën dërmuese të qytetarëve shqiptarë, të gjithë e dinë mjaft mirë se ajo që Edi Rama bën dhe ajo që ai thot nuk kanë as pak lidhje me njëra tjetrën. Sot Partia Demokratike do të sjellë një provë për të dëshmuar edhe një herë se sevdaja e madhe e Edi Ramës për antikorrupsion është një lojë e cila konsumohet para kamerave. E kur kamerat shuhen, ai vazhdon vjedhjen e taksave të shqiptarëve me bandën e tij të plaçkicëve. Të gjithë e mbanim mend fare mirë Agim Kajmakun, të emruarin nga Edi Rama në krye të bashkisë Vor, i cili e humbi mandatin e tij për shkak se shkeli ligjin e dekriminalizimit. Dhe i cili ndërsa ishte në arrati gjatë viteve 2019 dhe 2020, fitonte miliona lekë në tendera. Sot, Agim Kajmaku vazhdon të shpërblehet nga Edi Rama. Konkretisht, AME 2020 sh.p.k. në pronësi të Kajmakut, ka përfituar dy tendera, një nga OSHEE sh.a me objekt mirëmbajtja e ambienteve të brëndshme dhe taracës për OSHEE Group sh.a e për Drejtorinë Rajonale Tiranë, ose sh.a me vlerë 61.136 euro, sigurisht oferta më e lartë, dhe një tender tjetër nga Bashkia Fier, me objekt blerje lule dekorative, me vlerë 16.279 euro, edhe ky tender sërish me ofertën më të lartë. Ky pra është Edi Rama i vërtet, ai i cili para kamerave qan për taksat e qytetarëve, e që pas kamerave i përdor ato për të shpërblyer personat me të cilët kreu në bashkëpunim masakrën zgjedhore të 25 prillit. Korrupsioni dhe bashkëpunimi me krimin janë modeli me cilin Edi Rama ka shkaktuar rënimin e përditshëm të ekonomisë të çdo familje, duke nxitur kështu një largim masiv të të rinjve shqiptar nga vendi. E pikërisht ndëshkimi i modelit ndërtuar nga Edi Rama është e vetmja rrugë që Shqipëria të çlirohet nga korrupsioni e t'i kthehet një orë më parë qytetarëve të thjeshtë shqiptarë. Ju faleminderit.